Verifikimi i dëmeve nga fontana e gazit në Marinës është kundërshtuar që në fillim nga banorët e prekur prej shpërthimit. Ata kërkojnë garanci se nuk do të ketë më shpërthime dhe lëkundje toke, në të kundërt, nuk do të pranojnë asnjë lloj kompensimi financiar. Asgjë, asgjë, nuk pranoj, asgjë s'pranoj. Çfarë do pranoj? Ajo ka ikur komplet. Po pas fat e këndi qendron? Unë nuk do e pranoj, do jap çelsat. Nuk jetoj në atë shtëpi. Nuk i fus niprit mbesa dëm të atij. Në të pesë puset valoi uji pa parë për 24 orë. Unë edhe naftëtar i vjetër jam. Bombardimet atje në mbyllje që bëhen atje, rreziku e qëndron pak shumë pak më lart nëse jemi as 5 metër, që përfshin tërë këto familje. Po na marrin frymën, ju lutemi shumë edhe mediave dhe kryeministrit dhe parlamentit që dalin dhe zihen aty, na japin ndihmën këtu ku jemi. Sot po u dridhe gjujt atyre ku jemi ne me një fazë që po ikim poshtë. Këtet mendoj shteti dhe për këtë fshat. Por ende nuk ka një përgjigje zyrtare nëse shpërthimi dhe pasojat e tij kanë kaluar plotësisht. Është kërkuar dhe nga Banka Shtetërore dhe një vlerësim pra geologjik për zonën, për të konkluduar përfundimisht se si do të jetë struktura dhe gjendja në të ardhmen e kësaj pune. Për disa ka vetëm një zgjidhje, ose të largohet Bankers ose banorët që këtu. Nuk dua me jetë. E garantojnë ata më shikojnë. Shikojnë kasollet ndaje të gjitha, nuk dua me jetë. Çfarë apeli bën shteti? Çfarë apeli bën? O tikim neve, o tikim këta të firmës. Nuk ka me ku të vinë. Shpërthimi ka ardhur nga mos respektimi i rregullores së shpimit të puseve sipas Sazaj Ngurit. Një rregullore se si menaxhohet në toka ekziston në letër, por nuk ekziston në zbatim në praktik. Prandaj ne jemi përballë situatës kur këta banorë që në vend se të ishin më të pasur të Shqipërisë, janë më të bashkë me Bulqizën, dy vende më të pasura janë banorët më të varfër të Shqipërisë. Shpërthimi i tre fontanave të gazit në Marinës 3 ditë më parë shkaktoi dëme të shumta materiale në fshat. Autoritetet premtojnë dëmshpërblim, ndërsa banorët janë ende të pasigurt që rreziku ka kaluar.